Okej, që njoni. A mu i mesem gjime myt? A, e myta! E brava! E brava, pi... A që ta është professional Free Fire player? Hera e por që pëllu jësh, veç pak... O, që kjo nice koka! Dhe të po mu i me cheat scope-in të kjo? Mesem gjime ka me të myt! Ka me të myt mesem gjime! Që njoni për para? Hello! Ej, me shka bot build këtu? Gjist... Sa! Mëte! Nuk ka scope ajo arma, ha, okej. Veç pak ekstrem love lësh. A tha se mos pëprishet pas shyra. E brava p***! Këtë me gë amo, që ashtu, shko kjo? Po mër kjo armë? U shatë gënë poska? E që pa ke pash njonin? Shko kjo armë? O, interesant koka. E që pak si fështirë sa të... Të mësona. Dhe shpak, pëse s'po m'del ma usi, po? Cile është orë me mirë me marë? A, në qatë loj, që shë pa ta me në Creative Destruction, jam konë shumë i mirë me qëtë ormen. O, që famas, a e ta marë famasin? A, është e mirë famasi këtu? Okej, me famas. A ka shilda këtu? Oho? Po, a kom nevoj me pi shild tash? O nup. E, rapor është shëpëlluj, normal që jem nup, bro. A du jes pek të... Jo, s'pas në nevoj me pi shild, okej. Tash për shdo rast. Kush dënë me po a streamin Trovo, YouTube që jeni ju e keni linkin aty. Bane një like në YouTube streamin a dhe keni linkin e Trovos aty në pinned comment. Veç pak, belan zonë kokëm nice. Professional Free Fire player. Pa që përbara njoni. When I popped off and you gave me just a little bit of luck, ja. Qa dhe njoni nalt? Dek! Qa dhe njoni? What is this? This? What? Talk about me? What? Ammo, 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 ammo. Qa ka bot ma? Uuu, 9 kills a unë zeva, bro! Full stress, bro, what? Vatem fillu me njënë zë nuk kur delin dhe veltet zë vjetë të tosh ju në bo pro... Gjenë ti thangë shumë për një eleksir, bro? Professional Free Fire player
Të thu për airport kjo ka lujt edhe moti. Po jo, moti kur e kom lu për trip. Veç e kom shua dhe e kom nol, nuk ko që kom lu seriosisht. Një loja, sot thash adin tamam kështu me lu. Danger, thank shumë për një eleksir, bruda. Ajo ke 5 minut që kjo ka me konde me këni orshe, tamam me lu. Danger, thank shumë për një eleksir. Mos i qoni ka një eleksir, qoni direkt në dhe direkt në ekroni dhe lamni. 12 kills apo po? Loja e dytë është se porzit e para kjo. Kur elshova lojën direkt në lojmë ka shti. Që ta shky këtu del. E të zdil! Qa të ndodh? Policia! Why are you running? Why are you running? What are you running? Thank you, Bronzy, to Aljochkin. What kills that, bro? What? What? Bronzy, Bruto Aljochkin. Thanks very much! Shik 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 shik! Professional Free Fire player! Kejt me bota! Ok, ja më interesar po më doket, bro! More! More! Oh my god! Ate ma ke ble green screen, jo bro, të është motisha e kom pas veç shkur se kom përdor, ta shmura me përdor. Si të krynë! Si të krynë, babo! 18 kills, babo! Kusë se ka bo like streamin YouTube, qa momin jeni të brit, ka bënë një like streamin tashmen e rani? Kusë me ka bo follow në trova, po mani follow në trova YouTube-i që e keni linkin e keni në chat, pinned comment. Bro, kërdi kom bon që të ven. A jam zdon. Po në zon kokna. Blej diamante o adem. Brut alon njerë nuk dik si sene, që shkojnë këto sene në loj, po ka dal ka dole këshyre më bëjmë dishka. Tash për momentin, I don't have money, I am broke. Po në me të ki, non dhe ti pas në boa, që. U që. Irmrana, zë. Pas! In PUBG o djali. Ah, bruda! Kom! Adja dhe një kill am duhet 20 mi bo. T'lut në ama edhe një kill. Ishala nuk desta. Shekom një ndjen që... Nizet! Ku po gjuhën, bre? Ajde, ajde t'lut na një vin. Pas të një, nice. Hello bro. Ate mi knej for the win. More nëse se boj vin tash. Nuk më sëm tut me kësi muzika. Thank you.
Nisë të kila! Bumbaya! Ti e ke emrin, Adem. Të që që një një një. Oh! Po sa nuk bona? Që shumë mytën që ka qmejt? E që shpi bo një build këto? Apa sharapt këta shumë komimit. Duesh me ble, po e bleva. O, jam i ma. Mo! What? Qesh? Me numrin 3-4, ata është me kalzoni me doj. Me MP40 është arme nga të në gjunë rafalë shpejta. Ama, pse kanere s'po silët ma usi s'pe kuptoj? Qysh! Qysh sun për mys! Qysh sun për mys! Vaj e bullimi! Vaj e bullimi! Vaj! Qysh! Qysh! What is this? Më për 40. Okej, okej. Baby. Baby ka hangër grush, bro. Kush e myti babyn? Hood life e ka myt babyn me grush ta, bro. Edhe baby ka pas arm. Baby, ku i ke syto vlaj? GG's, bro. Kush është i rinë YouTube, banë e like streamin, subscribe në YouTube, edhe dhe në trovo bëma një follow, linkin e keni në top, në comment, në pinned comment, këtu, hala pa abgjim betët. Oke, okay, kjo 6 kill se i pas ka BLK Mafia, qofi ma ka me fitu BLK Mafia lojen, veç pa këta qës telefonin, sa t'ka shku në dërën deshma. Qapo, okej, okay, së të qapo me 2 killsa, kjo tjetëri 6 ti ka postu ne ka fitu. Kjo së të qapo me 2 bruta dhe ka fitu lojen, GG's bruta. GG's, a përshë sa intereson, ka në herë e bruti bon ka 10 killsa, 5, 6, 10, 20, a vedena më në fund, tjetër kush e fitan. Okej, okay, tashmë do këtë piktushit mujna medalja, po? Nice. Kur bjen shio bere, qëtë.